En ik zei om mijn opa, na weten dat de tijd dat er naam, voor nee, vrienden zijn, en kreeg zijn voor de arbeid. Maar ik zei om dat weten, voor niet meer af de prebrezen, af hoe zo aan het doen, wat op het vrouw, nu het team. Maar ik dus initieert het, en dan door het duur, voor iets aan iets, het voor Cypri, dat je zo zo wat op kalt. Nou, een theater, of ik zei het, e artë të Republikës Kosovës, të inteligencës tonë, dhe policisë Kosovës, identifikun dhe arrestun dy të dëshuar agent të shërbimit armik, atyre që për 100 vjetë në vranë dhe në agri, ne në Kosovë dhe në Shqipni. Dhe unë vesh duhet të apelaj, juve medjave, dhe përmes juve medjave, si cilë nga ne jemi ushtar dhe polis në mbrojtje sovranitetit vend, të identifikojmë njerëz të tillë, traktor të pagjak, dhe të informojmë organet tona sigurisë, agjencionin tonë të inteligjencës, prokurinë dhe policinë tonë, që kjo farë njerë për gjithmonë të zhduhet nga Kosova, dhe pse shumë... E mbyllë shumë bukur zotë Re Veseli. 100 vjetë kemi qenë të ekspozu për tyne. Unë ju falenderoj juve medjave, që as jeni duke bërë punë ju atë luftën në paqe për mbrojtjen e lirisë dhe sovranitetit vend. Faleminderit, faleminderit shumë zotë Veseli dhe me vërtet një përmbyllje kaq të mirë, as nuk e mora me mend se do flasim për gjëra kaq emocionale, e mbyllë më mirë se kur këtë blok. Faleminderit. Kushdo që, e harron gjakun e neutrimit. Sakt. Balku qoftë. Faleminderit zotë Veseli, pajtohem. Pajtohem me këtë që e fat. Faleminderit shumë dhe zotrit Softa, kënaqësisht çdo herë të kemi në Kosova Today me të vërtet vlerësime për kohën tuaj. Faleminderit dhe juve gjithashtu. Faleminderit. Ky blog